për zbutin e dhimbjeve mund të gjenin një kuzhin tuaj. Aja është mjalti. Mund të jetë e çuditshme që të bërdor një mjalt për çdo gjë përveç mbëlsimit, të ushqimit dhe pijeve, por është një ilaç tipik për problemet e lëkurës, si djegët nga dielli, val vetive të ti shëruse. Mund të jetë pak i rregull si proces për javlen kur djeni që nxehtësia e dhimbshme fillon të zbehet më njëherë. Përkundër shkëlqimit fillestar është gjithashtu me të vërtetë lehtë të lahesh në dush. Jo mund të lini mjaltin për atë sa kohë që dëshoni për para se ta shpërlani, por duke dhënë se paku 15 deri në gjysore, do të siguroni që me të vërtetë bën punën.